إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله لفظي أشت بر الله الحمد لله الحمد لله في السراء والضراء الحمد لله Kuriemi me të gjitha të mirat, edhe elhamdulillah, kuriemi të sprovuar me ndoni të lashe të dynjas. Allahu me merit lavdrohet dhe me merit adhurohet. As kush veç Allahut nuk meriton hamd, prandaj e ka fillu e librin e ti të shenjt, që është deri ditën e gjykimit, liber me të cilin pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wasallam e ka formua shtetin dhe ka punua me ligjin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Salavatet ja qem salam Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Sa ma shumë salavat të qojmë për Resulullahin, aq ma shumë e forcojmë dashurin dhe miqësin mes neve dhe pejgamberit sallallahu aleyhi sallam. Ka thonë në hadith, man salla aleyja salaten wahide, një herë kush me përshëndet me salavat, Allahu dhëtë herë i ja këthen përshëndetjet e mija. Alehi salatu wassalam. Allahu na i ka kriju zemrat dhe aje din qka ka mbrenda. Allahu e din qka ka në shpirtat ton mbrenda, sepse aj u akavun kodin qelcin. Kone ka udhëzue Allahu Gjelle Gjelalu, s'ka kush që humbë. E ka kuptue argumentin dhe e din arsye. E ka krijue njerin me kuptu këto dy gjona, argumentin dhe arsye. Andaj ka thonë, Terektukum alel me haqjetil bejda, lejluha ke nehariha, la jezigu anha illa halik. Ju lom pas veti në jetën më arsye dhe argumente. Kush devion prej arsyes dhe argumentit, a ka mu shkatru, bëhet helaqë. Andaj, thirrja e jonë është shumë e pastër e të gjithëve juve. Pavarësisht, mos u dëshpëroni pse s'ju ngon gjithkush. Mos u pikloni as mos u mërzitni pse s'ju merr fjalën çdo kush. Na e dim se fjala jonë mirret kur është e sinqert full. Pak me lujt sinceriteti, nuk depërton të zemra qeter. Pse feja jone ka prej zemrës në zemr, jo prej zemrës në vesh. A si të depërtoje, si nëse buron nga zemra, insha Allahu Teala, ka me bin zemrën e tjetër kuj. Por mos u dëshpëroni nëse nuk e vreni rezultatin e me një hershëm. Sepse boll pejgamber kanë bo davet, nuk kanë pasus, pas veti, dikush edhe pak e dikush hiq.
O musliman, ti je i mirë, ti je i mirë, deri sa nuk i fol kërkuj. Nuk të kundërshton askush. Të gjithë të livdrojnë filoni, goja s'pju qilkeve, melek, melek, angel. Ja. Goja jonë nuk ka për më s'më uqelë. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kush e shenit keqet duke u vepru, e ndryshon fizikisht, pastaj me këshill, pastaj në fund është më s'më të uqelë goja. Ajo më s'qelja a gojës, është gojë e memecave. A i cili para ti punohet pune ligë, para ti nuk kryhët urdhni Allahut, edhe i pejgamberit, a i hesht, ka thonë pejgamberi, a i është shejtan memec, shejtan që nuk flet. A do më konë qasitia? A ka prej juve mi u pyjtë dënjani në une, për s'du mi u qitë pravim, që nuk i thot gruës vetë falë namaz, nuk i thot. Ose thot, thot, pa jo po më shepë, se s'po falet. Ajo ka borgjin që po të shepë, se s'po falet. Po ti kje borgjin me e bartë, argumentin me e për cjellë, lidhjen me qua. Nga në këne pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, që ka thot, vallahi fjalë të mëdha kemi, oh, alhamdulillah, naddarallahu mra'an. Allahi ja pa zbardhu robit ftyrën. Allahi në zbardhu të dhe neve. Po thët, se mi amin një me kaleten, e kanë dëgju prej meje një këshil. Pejgamberi po thët, Allahi ja zbardhu të ftyrën. Ja, rëpë, kërkojmë falje pak. Allah ja zbardhof të robit ftyrën, e ka dëgju prej meje një këshil, dhe e ka majtë në mend 100%. Pastaj ja ka prediku tjetrit. Aha, tu zbardhof të ftyra, që e ka dëgju një këshil islame, e ke majtë në mend, e ke prediku tjetrit. Gruës, djalit, motrës, lajt, tezës, halës, të tjerve, të tjerve, të tjerve. E pastaj po thët, farubbe mu bellirim, sepse ndoshta taj që po e për cjall ti, marrën mend që të fjallë, ndoshta taj që po e për cjall ti, atë këshim, është taj maj aftë se ti. Edhe praktikon mandaj ma mirë se ti. Vëq kujdesa, kujdes, se shejtani të thotë, që është bretin e onën? Unë e kom kalzu, a ti a i tash pëndel para meje. Këtë shejtani ta ka prish një jetin. Se shejtani që dërpunë s'ko. Mi pas dhonë, zoti, ku vetë edhe shpinë në kishë prish më bine. Se i qefi ti e që aty. Shejtani shka ka që dërset. E Allahu këne ka udhëzu, nuk ka kush që shtremon. Po kone ka qitë në dalalet se e din shka ka mrenda në shpirt. Po da thot Kurani, felatu zeku enfusekum. Mëse paracit një vetin ju shumë të pastër. Allahu e din që shinin mrendi. Mëse del para masës ti shumë. O, ti safi i kulluar, kristal voj. Ja. Hua ledhi, Allahuar, hua alemu, bimenit të ka. Aje din mas miri, kush është i devot shumë në shpirt për juve. Allah i në bëmë të devot shumë, ja rabel alemin. Allah i në forcoft me dine me iman. Allah i ofërcoft e vlatë të ju, e vlazrit, e familjet, e prindet, e kusherit, barën e davetin, thyrëne. Daveti islam është maj mirë se nektari i bletës që e mlatë lule në lule. I kom thanë gjithë, gjithë edhe qashtu ashtë, nuk o ndryshë, habibi.
Ti peshen komunikacion tash me pas radar, radar me pas komunikacion, veç se e ke po aj teknina, që po vjen aj halas kam rrit radarit, ti për, ke kalu radarit, sa mundish me drita, pse bja bosh radar? Po mës të bjerën radar, po pse bjerën radar e s'kam rrën gjenembre? Aj radar, po anë ne të paguj e 35 euro, 60 euro, unë plotëherë paguj. Ja me që më dhimët. A, sa mirë. Më smera, e antari i familjes tënde që i po bjerë në gjehnem, në radar, gjehnemit. E ti s'pe marish e vladin në gjami, as gjumo më falë. As gjumo s'pe marë më falë. As bajram se ka marrë mu falë. Shëshka ke boti? Shëshka ke boti? O vlas dit e mi, o musliman, na kemi një fjalë shqipe këtu, o hoqë, më së banë edhe ti ha bukën tënde e barë gajlën e hujë. Se na kemi atë fjalën ha bukën tënde dhe këshyre punën tënde. Në Shqiptari. Ama, Shqiptari islami, musliman që, e kemi ha bukën tënde e bare gajlën e huj. Regulajon që shtu është. Aj s'ka me vesh. Aj s'ka një barë kujti, s'ka ushqim. Aj qetri s'un përshkëllohet. Aj qetri s'un përsherohet. Aj qetri s'un pela në borgjin. Ai qetri s'ka kusë mi bo hizmet të shpia. Ai qetri e kju qetri, ai qetri e kju qetri, ai qetri e kju qetri. Ha ha. Umeri radiallahu anhu. Umeri radiallahu anhu. Ah, mërë Bubekër, mërë Bubekër. Na ke lonë thani trakti që nasën përbajmë. Se Bubekër i shkon të herët, e kju që ku ka pleqe plaka, mjau shi në shpinë e mjau që bukën. A mo herët para sabajt. Jo me shku kush para meje. E me të thonë zemrë aty në shpirt. Inshallah i ka qua sot që tërkush e unë i pështova sot ja 2 euro. Muslimat kanë qenë. Psh. Allah edhe neve në dhashtë këtë hajrë. Preja saj që po dëgjojmë dhe që po ledzojmë, kahini pasunik. Po e kam harru saksisht a në Egjipt, a në Jordani. Se unë kam qenë shumë këto vende. Dhe kahini supermarket. Far metodik. Far metodik. Kahini supermarket. Dhe i ka thonë ati i shqitësit. A ja pështi bre me... Veresie, me marë malë. Po, si s'jap, tha. A kijep shumë, a tha, o, këtë mahala vine marin veresie, e shkryin këtu emnin edhe e di sa kanë borç si cili. Mashallah. Këri këshirën e dhe, që ka që përbohan. Ka thënë, kret që ki borç, për të bëjka që ka, 2.000, 3.000, 4.000, sa janë ma, që paret, ja u lanë kret borçjeve. Edhe nuk i thot ati, kalzoju që filoni, ha! Ha! Veç ka e përësit që dhe këta, më përka bëjshë përja marrë i shopet ti. Unë juve pëse për ju kalëzëj? Që edhe i mërslija ju, si dhe mos ju gërbet gjithë që jini këtu, se na kandile në hala kemi ndërë këtu. Ju këmë thonë, disa prej gërbet gjive, na kësëvarët prej gërbet gjive jetojmë shumë, se kemi shumë gërbet gji. Kur vini ju ndimën këtu, e mirë, ne i një infuzion njeve, po s'porini shumë një of, pak, për shko një do s'po vinë hiqe se s'ka logari i marrë dhe me shku e ftoft e dimën, po da që atë infuzion që për marim pak, sa do pak në dimën, atë kanilën për lomë këtu s'pe hekim, që kërtë vini verës, hazër e kini, cik, edhe. A kuptu edhe jo? Po, po, qësh jo?
E jo më shku me bo banket 20.000 euro, 30.000 euro. A, va, shka po na boj, sheti. Mi shti me hangër njerëzit me plastë hangër, ha. Njëra njëtë njëtës, në dytë njëtës. Se dikush po kalzon, po dhe, kemi nejtë, knjaqë që jemi deri dytë njëtës. Për shka keni bo, mish mas mishi, po pa e. Për shka, Arusha bre nuk hanë qaqë. Arushat nuk hanë qaqë, shka e të vëllë. Ani edhe ju, kjurën mahal aty. Ka marë e në market, e kam i la në fund mujt e në fund dy mujve, po nga kisën e la, ne përlahet ma të supermarketin, e. A unë e njerë shka bona për mi u kalzu juve, shkova me një katon t'i vogël që qërës që ke, se s'kisha shumë lek me veti. A ki e bre bërshni këtu, a japish veresi e ti po. Po kushe, e lajtë në pak një anit atin, po më si kalzu dhe shluja em, nëse për jo marrish parë dhe peti t'i kuj. Se shejtani të thot, ajtë se ki dhe dhe ki e, këdejnë, shejtani shka bon të tërsen, o ma ja idu mu shejtanu i lagurura. Ma shtron, shejtani që tërsen zban. Pra ndaj, kush e ka mujt kojtjën e vetë, prej shereve të shejtonit ka pështua, prej zinas, prej hajnis, prej drogës, prej duhanit, prej vjedhjes, prej alkoholit, a i ka pështu. Ska shejtoni atyrin. A këpaj, hajtë edhe një. Birra 5, hajtë edhe një. Hajtë edhe një, deri sa, deri edhe një. E Allah i në shpëtoft, ja Rabbi. O, vlazrit e mi, para tri jave e kemi pas fjallin e Resulullahit në zhvillim, e Budher El Ghifari që ka thonë, me urdhroj miku i im, me urdhroj miku i im, nëse të kujtohet cila ka qenë, më urdhëroi miku im, cila ka qenë e para? Më ju afrua fukarave, e para ka qenë. E sot e kemi të katërtën, emereni Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Më ka urdhënu pejgamberi, tha, më smelyp as një sent pi as kuj. Ma në mend që të fjallë. Më ka urdhru, tha Resulullahi sallallahu aleyhi vësallem, më smelip as një send prej as kuj. Karakteri i muslimanit është që nukon lips. Mërë thonjen tjetër të Muhammedit sallallahu aleyhi vësallem. Izhed fima inda Allah, ju hibbu ka Allah. Vezhet fima inden nas, ju hibbu ken nas. Shka ka Allahu, nëse nuk e lypish atë Allahu qka posedon, dëdon Allahu. Shka ka Allahu? Allahu Akbar, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Es-Settar, El-Gjebbar, madhuria Allahut. Nëse ti nuk lypish madhuri, si fatë Zotit, donë Zotit ty. A më nëse lypish, bësh me kibër me ndë madhë, kushoj madhë bre, shka jeti me gjithë mu bre, Allahit mësof ty dhe mua, Allahut dënë, po i mësën qështë dëjnë, po thët nëse, nuk ju lypish aty në dëjnë, se muslimani për muslimanin, është pas qyqë, el mu'minu, kelmer atë, besimtari është pasqyre, e shohisht tjetërin. Ska nevoja i me lypë, ti pe e shohisht. Nevoja të njani tjetërit, kreti dim. Veç kush do mi mshelë, unë e së pëmarë veshë, valla, së pëj dijur. I dish. Vezë hëtëfima indë nësë, ju i buke nësë. Po do me dasht njerëzit, bonu zahit në dy një për ta. Mësë jo lypsenet e tyne, jo, në gjep e pas keni kimik të mirë. Ti gërbëdzi e pas keni shkreps të mirë. Ti e pas keni asit qelcave të makines të ndë të mirë. Ti e pas ke bandashet e makines të të mirë.
Ti e pas ke do mbulesat karrikave të mrençme të mira. Edhe ne aty me të qëtë i piktuhit, qiruam. Mërë që ato, mërë që ato. Ti e pas ke vesh një këmish shumë të mirë. Me të qiru aty. Kjo nuk kon karakteri muslimanit. A, musliman me zveti, e ka një sjellje të mirë, të ha du, të ha bu, shkëmbeni dhuratën me zveti, i quhet dashuria. Shkëmbeni dhuratën. Dhuratë, hedije pse e japish. Për ndryshe e thënë, bëshnjakisht një fjalë, bëshnjakisht për këtu vendion e përdorin vlezri tonë, bëshnjak këtu që ka jetojnë, se unë, na i thëmë gërën e tërbesh këtu vendion, po vlezri tonë, musliman, bëshnjak këtu që jetojnë, e kanë një fjalë, e kam mësu për ty në bosansk jezik. Kume, moj kume, ne uzdaj se ume, ne go use i usvoje kluse. Këto se marrin vesh gjithkush, po unë e di se e kom pyet ai që ma kam mësu. Bile e kom nejt dy javë deri ta mësoj qëtë fjalë bosnjakisht. E kume, moj kume, mësu mbështetën mua, po mbështetën vetë vetin, mbështetën vetë vetin. Dhe në qëta magaracat e tu që i kje, në qëta e vlatë e tu që i kje. Dhe më thonë, mësë banë lyps, po banë u ti me i dhonë dikuj, jo me i marë dikuj. Që tu e kemi fjale. Mandej do të mësojmë. Njeri po thotë që është be filoni shkollë hi që sanë, gjëthat pasuri, a unë këtë djemë të vlatë me shkollë anë e knina, këna me dyqysh pak riskë, haj, gjëthat pasuri ka banë, shejtoni pëmëson, placa, hotele, boni, ndërtesën që ka qani, knina, që si sende. A di e mëson shejtoni. Ngo pejgamberi, që ka thonë? Allahu më urdhëroj mua, më stlypi prej askuj asni send. Prej askuj asni send. Ngo Kur'anin në surët u Yunus, në surët u Yunus, ajeti numër 107. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Nëse të ka godit një keqe, për janës Allahu të ka godit një keqe, atë keqe s'ka kush që ta hjek, na që shdojmë shqiptar që, s'ka birnane që ta hjek atë keqe veç Zotit. Allahu, kur të bën emër më të largue keqja, hiqet. Allahi, në e largoft këqijet, edhe mua po bëj dua prej hytbës për veti, Allahi më shëroft prej unozave që jam ngusht, e së të përrin kom, Allahi më shëroft i arabi, më largoft këtë ligë. E më forcoft që t'ju bëj hizmet juve edhe do një vjetë. Aj që të qënë të ka godit një keqë, s'ka kush që të hekë, o vla, veç ati lutju. E se bepët në dynjo, i qënë Zotit Gjelle Gjelalu. Ngo pjesën e dytë të ajetit kuranor, që ka dhe, o i juridë kemi kajrë, e Allah kur të donë të hajrin, fele rad dhe li fadli, kërkush hajrin e ti, su në këtën prapë, mësë mi shku filanit. Ka mi shku e filanit aj hajrë. Fela rad dhe li fadli, kërkush asaj mirësis, unë i thotë, stop, ja, ja, kam i shku që ati filonit, që në mesin tonë, e kemi ditë, bërë kërkush i besoki, ja, pa Allahu e ka caktu o kështu, Allahu i në dhashtë hajrë, e në caktoft në hajrë neve, ja, Rabbel Alemin, prandej po thotë, Jusibu bihima i esha, ajo e mirë e godit, këndon Allahu prej robëve ti, Jusibu bihima i esha, u mina i badi, pra nej na shumë herë të risku bëjmë shybe, të risku. E që ankohën njërës të me rogat vogla më këdi una në kënina. Estakfirullah. Shka në ka hangër Resulullah i prej ushqimeve. Unë shumë herë kam shkue në Shqipni. A më bash shumë herë, a? E kur po bisedojmë atje, po bisedojmë ka një herë një përfshatra, një këni, pjallon fajnë shumë në verhojgjës. Sistemi në bonja, një këni, fukarallek i madhe, senë, rene. Fukarallek i, në një këni, në bo nuk kam gullësa.
Ymeri radiallahu anhu 17 arë në në trup, në gjibeti. Pjo thamë una që poshtë dhe ju, pjo thamë, sa arë në bekinin pantulla ju. Maj vjetri prej juve le të kalzoje kur ka pa arën teshet vetra. Resulullah i ka dali pa bukë në sëkak mas mesnate, i pa ngim, i pa ngopur, kur? Bashk Ebu Bekri i meri, ti kur ke me ti pa ngopur, be o robi zotit? Kur ke me ti pa ngopur, i pa ngim? Kur? Pse nuk e adhëron Allahun? Allahi na këpëft në rrugët zotit. Allahu na dhasht hajrin dhe na dhasht hajrin neve. Na bëft neve për çdo fjalë, për çdo vepër, për çdo lëvizje, të jemi të devotshëm dhe të sinqertë. Allahi na i fal gabimet që i kemi bërë, s'kemi ditë për i bërë, s'kemi ditë pse për i bëjmë. Ose e kemi bërë dhe një punë të mirë, e kemi përzije me sy e faqe, për faqe të zezë, zotin arujtë, Allah edhe ato në i falë e në përmirësof. Sa i ka ndorë gjonat, a i përmirësën gjonat. Ja Allah, në rujë nderin dhe karakterin tonë. Në rujë vatanin tonë, fejnë tonë, moralin tonë, pasurit tonë, a jara bel alemin në i shpeto. Ja Allah, në kërkuj s'kemi ku i mbështetim e veçteje, ja akramel akramin, wa ja arhamer rahimin, akullu kauli hadha, wa astagfirullah li ve lekum, thoni astagfirullah. Lutni Allahut më fal juve gabimet dhe prindet juaj dhe farefisit juaj. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e kish djalin e miqës vet, djalin e xhaxhait vet, Abdullah e biri Abbasit, komentatori më i shkast i Kur'anit famlart, sepse rrinte me pejgamberin. Gjithë, kur zbrit të ajeti, a je dinte për çka po zbret. Ju kallëzon të sahabeve komentin më të mrekullueshëm, sepse rrinte me Resulullahin gjithë ditë. A pejgamberi ju thash javën e kaluar apo në dersin e Bajramit apo xhuman e kaluar sot në javë çfar veti kishte Resulullah sallallahu alaihi wasallam. U çonte prej xhumit kret e vlat e Abbasit e Ebu Talibit me të pa krehur, Resulullah i krehur. Hajshin buk, kur hajke buk me ta, unë gjinshin kret. Kërësish Resulullah i s'ka për e qetë, s'pa ngjen. Po kur hajshin, kret bënshin hëgjum me lukë, në djastën shmajt me dorë që shanë fëmija në sahan, pejgamberi me edukat para veti. E mandaj, kur u bo pejgamber, Abdullah i biri Abbasit, djali mi gjëzvet, i ri, e martë në shpinë mas devës. E ta shaj, kretë ku zbrit ke Kurani, e dinte edhe shkakun pse ka zbrit kjo ajet. Ishim që tu, ndodhi që kjo, u bon që kjo. Abdullah ibn Abbasi është komentatori maj mirë i Kurani Kerimit. Spjegusi maj mirë. Për i thët pejgamberit, pejgamberi për i thët djalit mirës Abdullahit, Abdullah ibn Abbasit, djalit Abbasit. O gulam, o djalësh, tha urnoja Resulallah, urnoja Resulallah. Kje frigën e Zotit, i të killa, kje frigën e Zotit, Allah i truën të. Ruj urnat e Zotit, Allahu truan ty. O djalësh, kur të lip mbështetje, lip mbështetjen e Zotit. Kur të lip diçka, lip vetëm prej Zotit. Abdullah, krejti në sonë të mu mledhë me të aboni të mirë, që s'ta ka caktu Zotit, kader.
për ty son, se ka caktu, ka der, son, kush s'mund më t'a bo? Abdullah, gjallosh, mu munu këtë bota më t'a bo një t'ke, që Allahu, si, që se ka caktu për ty, s'un t'a bëjt. E, pse kështu ja Resul Allah, sa një herë jenë shkrua, registru prej melekve caktimet për ty e për mu, jenë shkrua, lapsat që kanë shkrua jenë pezullu, fletushkat jenë terë, jenë tha, mos ka kush që ndryshon kaderin e Zotit. Andaj, unë i thom vetit dhe juve, kretë që kanë nga godite, prej të mireve dhe prej të këshijave, sprovave dynjas, është prej kaderit Allahut. Inshallah i rrim kërshi kaderit Allahut me iman të plot dhe me sinceritet, sepse është prej sharteve të imanit. Amen tu billahi, vë melaiketihi, vë kutubihi, vë rusulihi, vë bil jomil akhiri, vë bil kaderi, caktimi, kaderi, khajrihi vë shërrihi. Prej Allahut subhanahu wa ta'ala. In Allah vë melaiketahu ju salluna ala nëbi, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقت النزع إيماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا وسيئات أعمالنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم ردنا وشبابنا إلى دينك ردا جميلا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك يا رب العالمين من كل شر يا أكرم الأكرمين وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.